halli është I qytetarëve të Kosovës, I Kosovës dhe I të gjithë shqiptarëve. E dyta, nuk e kuptova pyetjen nëse ai nuk e ka problem të bëhet mbledhja dy qeverive, pse e kemi ne problem. Ne kemi shumë problem, sepse Shqipëria nuk është një UFO. Shqipëria nuk operon e izoluar. Dhe marrëdhënia e Shqipërisë me Kosovën është një marrëdhënie vëllazërie. Por Shqipëria është një shtet I cili është pjesë e pandashme e bashkësisë euroatlantike, është një vend antar I NATO-s, dhe nuk ka asnjë shans që Shqipëria të zhvendoset nga boshti I bashkësisë euroatlantike për të nuk e di se çfarë se për më tepër ju kam thënë dhe më parë ne mendojmë jo 99 ne mendojmë 100% njësoj siç mendojnë aleatët tanë në këtë rast ashtu si kundër ju kam thënë që kur disa prej partnerve I thoshin Albinit dhe autoritetet Kosovës mos I mbani zgjedhjet në veri, unë isha 100% me Albinin dhe me autoritetet Kosovës që zgjedhjet duheshin mbajtur, sepse bojkoti I serve nuk mund të fitonte statusin e instrumentit fatal për Republikën e Kosovës, që zduam ne të marim pjesë, u zbëhen do të zgjemi. Dhe, në atë rast, kam dhënë dhe unë kontributin të modest që partnerët të kuptonin se këtu ishte çështje e një teke të Albin Kurtit, po ishte një qëndrim parimor dhe për mua I sakt. Mirë po sot, jo vetëm që nuk ndajm opinionin mbi mënyrën se si po veprohet, por ne si vend jemi 100% kundër mënyrës si po veprohet. Besoj që I dash përgjigje pyetjes. Cila ishte? Jo, marrëdhëniet e Shqipërisë me bashkësinë euroatlantike dhe pozicionin që Shqipëria ka fituar në këtë bashkësi, ku sot është në pikën e vetë më të lartë në historinë e saj, nuk e vët dot në diskutim, askush dhe për asnjë arsye dhe aq më pak të avërin diskutim një situatë ku Kosova po kërcënohet nga një arsye mos arsyes dhe nga një, si pas me, gjykim absolutisht I gabuar strategjik. Nuk kuptoj dhe se kupton askush cilja është strategjia këtu dhe cili është interesi strategjik I Kosovës në këtë proces, ku Kosova po hynë në një kurs për plasje dramatike me bashkësinë euroatlantike. Kështu që arsyeja pse unë bëj gjithë këto përpjekje është Kosova nuk është as pak në një arsye tjetër është Kosova.